Различно. Че та нова продукта вид по кредит за сигурат пабе шумши. Меќе па нам бора да ца инвестимен, ка кај пиеса сипар да еди долго му водам броми што гават ни метра ма шум да кај пиеса. Тома да јам брат безлича да фамилија, ка си ја навакуа, бо на што присиш таф ми да приде. Да ми ја ти фамилија ќе ја навакуа, да јам со че на витора на пина. Pa po nemi, smo nas na to dođe. No je, si ste mora da nije. A kada ništa što ste mora, da ne budu ban. Razik. Sijeni. Minjo je respekt, da minjo je. Minjo je. Minjo je respekt, da budu. Hvala se. Jo, ako nema, tako je ovaj tu. Kolektorija što rep. Да видим пак како бор инвестин, дека бор да пре тие дека народ што ки колектори цели, но каш шум тие си по шкур да им лум, а што тачи не позад метра да е тегуга луме, да тие не ке пробалон бе тот, да се шкур да чис метра на дикте, да тие да шпијат на ти кратко, за да може да бидат за тоа да бидат алерани, така не. Може ни колектори што шконде, дали е си дел од шконде, а па не. Ashtë dhe 3 km në këlluar një pastrin dhe ka jo pjesët tjetër, po në nga një një problem. Me i të gjëgjamë një të momenti parë? Absolutisht, të asurë me në ndrama shumë në një. Po përse që është dhe shumë në të vide e të tojë, e të të rëshurë si së tjetër këtu që është në gjëja probleme dhe ka të shpijak. Dhe kemi një të tjetër rëziku që është një këtë këtu që vinë një të vërat. Nga Zon Herri dhe mes një mes bakonës dhe të fundi kultura me qenë se lumi është se sa lumi dhe vjen pas të paralel me lumi nuk i përbalon dhe putet me gjithë zonë në përbërë. Si familje nuk sa jemi? Në jemi gjashtë familje të lëvizurat e dhe në? Vetëm të zonë në rrëdhë gjerët familje. Aktualisht 250 familje të konstatuar dhe i të një nga ne që nuk banojnë. Njerëzit që kanë lëviz. Kryesisht janë në këtë zonë, fotikulturë, po ka dhe pika tjera, të cilët, si asë njërë tjetër, në më vëllë, ka pas, por këto janë zonat më të riskuarat. Zona Valjesit të ri dhe e fotikulturës, që është pak më mrapa. Të cilët të dyja vinë përshka këtyre kolektoreve të hapura, dhe nuk i përbalojmë përveç të bacioneve që vinë në toksore, po thejme nga gjitha lëgjëve t Ja dhe këto është përdejmi poshtë në të njësa po veshme bombat e ushtrisë, sepse edhe kjo ka një rënje tektonike përshkakt minjerës valjesit për një pjesë tjetër këtu që përpërse i ka kapur gjithë zona që ka të një rënjë situatë. Perfekte, si duket e përgjithë? Sot është situata shumë ndryshe, do në shumë... ka si me natën e kaluar, natën e kaluar ka që në sfide vërtet për të gjithë. Sot kemi bashkëpunuar që në njës me kryetarin e bashkisë, situata që ka pasur më tepër për evakuim të fësistë, sepse janë banesat në ujë, ne i pamë para dërësh, por në forcat e veta i ka sistemin dhe ka vëzëruar. Sot është gjë shumë mirë që në forcat nga ushtëria që kemi marë, për dhe nga bashkia zja fikse, ato do të mund sot të kam për të darguar, pa e përfunduar, pastrimi me... Përsa i zonë në klaskoj në pjesë të tjera të qarku? Dërsa nuk gjithi, nuk ka probleme, aktualisht po punohet për 2-3 pika brënda në qytet, që ka ujë dhe po pirin me pompa, në tjera në mëre, në të kërruve në Basanit, edhe në kombinat ka pasur gjatë ditës, po situata në në kontrol, nuk ka janë në gjithë masë. Në situatës, në si në është Kolektorin e në fakt kemi filluar, kjo është 3 km i gjatë që shkon dhe jafër aeroportit. Rejnasit kemi filluar nga gripë tërë, dhe ati jemi ullur 12 metrë fel, sepse kemi kapë të kitë me lunë që është më ullë, dhe po vim dhe kemi avancur rrëth 1 km, po janë dhe 2 km tjerë, dhe po tentojmë që të mos sketë rrëdhe ujë në të drejtim, sepse nuk i përbalon që ta këthejmë në anën tjetër, po themi rrëdhe, në po të shurësh. Këtu janë të pakën rrëtë 30 shpi që s'ka nuk banën, janë kanë ndalur për shkak të kësaj. Përveç ujt, përthejmë që vjenë ka dhe rënjë tektonike, e cila është problem, përthejmë ujt për të heshme.
A veni pak rrugën, a veni pak rrugën. Shona, a veni pak rrugën. Mëse do të këshim në një zhjive ti investimit, pakën ti kolektori tu, kemi një kolektor që kalon mes bakohës që vinë që nga pjesa e Zalherit. Po këtë ju po investoni vetë, apo është investim jo, i përbashkët? Jo, këte investime këmë bërë, edhe unë këtu janë tre investime që i vjetë, është një kolektor 2000 këtu që këmë bërë 1 km e sa sipër, pas taj vazhdojnë në dy kratë që këmë bërë dhe kanë gjeru këtu 850 metre që shkonë këtu poshtë, edhe ky kolektori, po sidomos ky këtu për ta hedhur drejt tek lumi. Kjo është domethënë zgjidhja emergjente dhe është ajo e batore që kanë mes këtij. Jo, ne patjetër mbrapsi kaloi kjo faza e krizës. Do të shikojmë me kujdes këto pikat. Tu edhe kudo, po për të nxjerrë domethënë si thosh të dyja të para që vitin tjetër apo kur do qoftë mos përsëritet paktën në këto pika dhe jo për këto arsye, pastaj për arsye të tjera s'kemi çfarë i bëjmë, po për këto do i shikojmë edhe do t'i marrim me radhë si pika prioritare, sepse kjo është e gjitha i situatë ndërlidhur edhe nuk... Unë mund t'i sjell dhe dy projektet, të dy këtyre kolektorëve, të cilët krijojnë probleme në rreziku për bashkinë, cilët mund të shifën dhe nga ana ekspertëve, për aparte sa fizibel janë, dhe që zgjidhen që i japin pak dhe situata. Dhe së dyti kemi edhe munges, për shemë mund ne si bashki kemi vetëm një eskalator të sjesi dhe nuk kemi mjetë, kemi pisa kolektorës, dhe të që në zonë njësore dhe ka shumë kolektorës. Nuk morë eskalatorën, nuk morën nga ato eskalatorës, pak dhe nuk patëm që mund të këshim përdorë atë. Edhe kemi ngjetur ku të marrë me privat, ku t'i pakuar në ardhë, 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 ku t'i prapë prap me ato kolektorët, ku luz në papit, që t'i pakuar në të shëpa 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 të unë besoj që do shkoj situata duke u vënë nën kontroll dhe gjëja më e mire kësaj situate është që jemi të gjithë për një qëllim dhe të bashkuar për t'i dhënë zgjidhjen më të mirë të mundshme. Ndërkohë që patjetër mbasi kaloi kriza, do merremi me kujdes me pikat më nevralgjike, edhe këtu në Kamës, por edhe në zona të tjera, për të bashkëpunuar që të shohim mundësinë që t'i dalim përpara në të ardhmen, të paktën e thash dhe herë në këto pika, pastaj hap pas hapi. Por faktikisht rreshtet kanë qenë jashtëzakonisht të larta dhe unë pash dhe ato rezultatet e këtyre instituteve që i jepin në një nivel më të lartë se 2015-a, deri tani s'kemi dëmet e 2015-ës. Në kjo natë është shumë e vështirë në zonat e jugut, këtu nuk besoj se do ketë intensifikim. Këtu është thjesht vënien në kontroll dhe mbajtje në kontroll. Pastaj do kalojmë në fazën tjetër. Shumë faleminderit kryetar, edhe forca.